Ky është loja. Partia Socialiste nuk vjen pa në mënyrë të çoroditur me këtë propozim. Jo, më vjen sepse do gjej dikë, sepse nuk i ka votat. Realisht kësaj radhe nuk ka as kërpërata asgjë. Pra nuk i ka votat në parlament. Nëse dim në kërpëratat vetë kur dalë parlamenti e dallojmë kërpëratat. Mund të mos ndryshojmë. Ku e di që kjo është? A mund të shkojmë? Lutem, ku e di se s'ka kërpërata? Ti kërpërata do ta marrësh vesh kur të bëhet parlament, pse s'duket parlamenti gjysmas flasin, janë gjysma deputetëve si si një asnjë kërpërata. Pa pretendojnë që i kanë numrat e tyre. Pra PD-ja ka numrat e tyre. Ku do t'i gjej votat PS-ja? Më këtë më jemi thuaj. Për këtë herës i gjen votat se aje PD-ja me dy durët votat. A, pra, këtë më thuaj, po pëse do t'i jetë e PD-ja? Po sepse ato e din, pra e PD-ja ja jetë, se PD-ja nuk ka si synim për të fitu këto zgjedhje, PD-ja aktuale, po ka si synim për të zgjedh një numër caktum deputesh dhe tjetë prezent. Se këshu i ka zgjedh. Se PD-ja interesin, Edi Rama është e kuptushme që nuk ka interes që t'hap listat. Sepse Edi Rama nuk mund të fut figura të reja për të rritë potencialisht numrin e vetë të votave, nërsa PD-ja, duke qenë në opozitë, nuk e ka barën, nuk e ka, domthon, strukturën statike të njerëzve që do ballafaqohet në elektorat. Është më dinamike, sepse mund të marrë figura të reja, më shumë, sepse ato opozita sot me e ka të paracaktume, po thuj se emrat që do ketë ngarë. Opozita mund të marrë emrat të ri, dhe në përmjet listave të hapura, nxit ambicjen e njerëzve të ri për të ardhë për të garu. Dhe opozita në këtë rast bën aktrasie nëse nuk këmgull për listat e hapura. Edi Rama është në drejtën e vetë për të hapura.